thank mm -hmm. you Më më gjasë për shëndetja gjithë të nga unë Andi Kapgjiu, mirë se vini në transmitim të drejt për drejt në report televizion, mirë se vini dhe më gjasë në sotëm në emisionin në Shtubi Ditës dhe ju. Së pari do të ju bëjmë e dhjetë titurësor të gazetave për sotë, jemi ditë shtunë dhe da shënon një maj për vitin 2021 duke i ruar gjithve edhe një muaj të mbarë edhe gëzuar ditën e punëtorve. Do shkojmë pas hyrën e shtypit dhe do nisim me gazetën Panorama së pari dhe më pas pra do të kemi mundësi më vonë që të komunikojmë se takon temën së ditës. Shkojmë në gazetën Panorama që kemi në ekran por duke u ndalur edhe tek gjitha detajet e, e pasqyruara në numrin e kësaj të shtunë. Për 4.294 përfituës, pra për 4.294 përfituës, dokumentet lek në dorë familjeve para zgjedhjeve. Gjatë muajtë të fushatës, undan 89 herë më shumë para si dëmë shpërblim për tërmetin, dhe ndimet për 4.294 individet që morën dheri në 500.000 lek në dorë edhe në 23 prilë, që farë thotë odirë. Gjitha detajet mund të lezoni në faqen 7. Pra paskena dhe kërkesës për shkarkimin e ilirë metës, dy akuzët e partijë socialiste dhe qfar parashikon kushtetuta. Partija socialiste njësë të mbledh 35 firmat kundër metës, presidenti Shashk kini mendjen të këzjedhjet. Në foto janë pra kryeministri Rama dhe presidenti Meta. Kalojmë në suplementin Panorama Plus që vjenë si gjdo të shtunë. Bora Zemani ndahet zyrtarisht nga Donald Vesha pse mori fund bashkjetesa tre vjeqare. Personaj zhaku ribashkojt me burin Gjerman pasi hoqidor nga krimi i partisë saj. Nuk e mbetur të kë i njëti suplement, Ingrid Gjoni njës biznes VIP si në Los Angeles, Lidhja e Ledianës dhe Mevlanit kërcënohet nga Antonella të suplemente, gjeni nga faqe 13 dhe një faqe 20, në foto është bora zemani dhe faqe par e këti suplementi. Themeluës i Partisë demokratike, nga autogollat e pëd të eftesa e ramës, në rritan të seka, pse elektorati vendosi kryeministrin dhe kreun e opozitës. Denoncimi nëndë dit i shdukur nëna djalin ma kanë vrarë. Dilema e ramës, qeveria mori 21% të votave të socialistve, ja si renditën 16 ministrat. Së fundi do t'jemi me opinionet dhe analizat e ditë sot me shumë shkurtimisht për të përfunduar gazetën panorama. Për shumë, preqë zoga i shkruan, dy prej përgjigjeve që dhanë zgjedhjet e 25 prillit, pra dy prej përgjigjeve që dhanë zgjedhjet e 25 prillit nga Romeo Guraku, që kene mundës i letëzoni, zgjedhjet në një demokraci të kontroluar. Objoni fundit në numërin e ditës sot me vjen nga Frano Kulli, opozicioni është më shumë se opozita e Zotit Lulzim Basha. Pra, opozicioni është më shumë se opozita e Zotit Lulzim Basha. Këto ishin në gjitha materialet e gazetës Panorama, në numërin e kësejtë shtune për datën një maj, ne përfunduam këtë të përdiqme, kaloj me gazetën tema. Në fotëm rësore të cilës është president e Republikës së bashku me zëdënsin e ti, por ne do të shumë edhe shkrymin që e shëqëron dhe e kemi në këto momente. Ilir Meta, viktime par e 25 prillit. Ndërsa Lulzim Basha reziston, socialistët mbledhin firmat për shkarkimin e presidentit të Republikës. Dhjetë bastet e humbura të lëvizje socialiste për integrim pas zjedhjeve të 25 prillit, si premton të Monika Kremadhi se do të merte 20 deputet. A gron shehaj e Oert Bylyk Bashi kondër Lull Zimbashës, do marim mandatet e deputetit dhe do përfajsojmë demokratët në kuvend. Dëshmi e rale 90 vjeqarit të diplomuar me medalje Ari në Leningrad, si e mbajta të fshehur bustin e Mehmet Shehot në studion time pas profecis së guri madhit i cili më tha. Gazeta publikon historinë e pa njërë nësë papës me origin nga fshati pafta liberatit i cili pas i përfundoj liceon artistik Jordan Misja të tjera detaj i gjenin fashet 10 dhe 11 pra ku vjen edhe rubrika dosjera po histori. Analiza, dështimi i triumviratit të lulzim bashës në tri qarqet e mëdha. Rubrike për diqme antena brunda familjes, Bilushi Metës zbulon komplotin e lulit me ramen. Analiza, pse humbi Josefina e fiton ton doshi e Paulin Stërkaj në Shkoder. Në brëndësip, do të shojnë pak opinione dhe analizat e ditës sotme, janë katër katë, katë materialet pasyruara si që do ditë. Opinion e parë që do të kërënë mundësi të shohim dhe i kemi në kërane ka shkruar Alfred Peza. 10 mitet e reme opozitare që i rëzuan zgjedhjet. Arse mori do të përsi për dhe arse luajti do të këtë rol dhe keqe është se edhe me qëndrimi që mbajti pas 25 prilit, a i nuk propozoj do të ditë shkatë të ndryshme, a i usolë sërish si kalkulator dhe jo si prijes i popullit të vjedhur. Eci si me shkrymin e skënder minxozit, nuk është në pikpjëtje fati i lullit, por i sistemit. Pra skëndërmin Gjozish shkruan, nuk është në pikpjëtje fati i lullit, por i sistemit, ndër të tira analizon. Fati zi politik që ka plakosur dyshen Berisha Meta, mund të bëjë që kjo linj ekstremiste që kujtohej e arshivuar në vidin kalendarik 2019, të ridal nga sirtaret për të këthyër në manual pune për opozitën në momentin delikat kur ajo duhet vendos për të ardhmen e saj. Një tjetër shkrim që duke mundësi të shojmë në këto mende ka shkruar Yli Rakipi. Sali Berisha duhet i abdoreqen shkruan në Yli Rakipi i cili në dërë dë të tira argumenton. Ajo nuk është një burg, as një ndërmarje, as pronë private, por një parti. Në fund, Luli i mirë, gardiani që mban qelsat e derës së madhe, Luli i gjatë dhe i pashëm, që asë një fije floku nuk i thi një të kur, të hap derën, të dorzoj qelsat dhe njerëzit të hynë brënda. Shkrimi fundit nga Miro Baze, Lullin e duan të gjithë përveç demokratve. Pra, mirë o bazë shkruan, lullin e duan të gjithë përveç demokratve. ndër të tira në këtë shkrim thekson. Ata janë të traumatizuar, atyre nuk u asë do të më në goj, asë lullin, as berishën, as justifikimet për humbje në zgjedhje. Ata tashmë do të bëjnë 12 vide opozit dhe kjo është një generat, një brezit tërë që rronë me shpresën e lullit. Këtu ishin edhe 4 opinionet e analizet e ditës sot me në gazetën tema, kështu që ne përfundojme dhe këtët përdiqme, pas këtë gazetë në numërin e datës një maj edhe do të jetësim me njëherë me gazetën në dita. Materiali kryesorë në gazetën në dita vjen nga Viktor Malaj, do të shohim në këto momente me të tjera detaje. Viktor Malaj shkruan në a i qenë birqeni. Për Edi Ramën dhe për ata që s'mundën të marrin marin pushtetin, a kanë vërtet fakte pa fund për masakrën zjedhore, apo vetëm dëshpërim të thellë për humbjen e merituar. Ndër të tira, Viktor Malaj shkruan. A është aji i keqë, sa të duash, por jo sa ju? A është aji i majtë, thuaj se fare, po i djaftë fare pak. Po qëfar është atër? Aji është thjesht pragmatist që bënd qëfar beson se është mirë për popullin, por edhe qëfar i shërben për shtetet të, të ti vetjakë. Këtu nuk ndryshon shumë nga ju, por fakti është që sheh më largë gjykon më thellë dhe punon më shumë se ju. Në faqet 2 dhe 3, a i qenë bërqeni, qenë bërqeni në thojza nga Viktor Malaj, madreli kërësori gazetës dita në numërën e kësaj të shtune. Njoftimi Ministri Arsimit Sporteve dhe, dhe Rinis, struktura si do t'jen testet e maturës shtetrore rikthehen pyetjet me zhvillim. Në brëndësi mund të ledzoni nga Skënder Minxozi, nuk është në pikpyet i e fati i lulit, por i sistemit. Nga nasho i orgaci, në kufint e të pabesu e shmes kujtimit të herojt pal mlyshi. Njëme dhe një zhvillim në pjesën e sipërme, që ka të bëj po me procesin zjedhor dhe me rezultatet, 17 deputetët që thyen hersin, tre prej tyre përmbysën listën e partidhe kush është 27 vjeçari pa njohor statistikisht një nga tre politikanët më të votuar në Shqipëri dhe disa shifrat tira nga 25 prili grafikët. Dalë ndryshë Bici në partinë socialiste dhe Orjela Nebije në partinë demokratike, dy kandidatët që bënë ndryshimin në partitët tyre. të Tira detaje dhe rezultatet kandidatëve i gjinë nga faqe 4 dhe në faqe 7, lëmpasë edhe gazetën dita në numërin në kësaj të shtune. E më mëtej, vjojmë me koha jonë, do të jemi të fokusuar për atëk qëfar shkruat për ditin e sotme dhe për datën një maj. E kemi ka zedën koha jonë në këto momente. Duhet jetim i 83.000 votave të pavlefshme. Në kushtet kur mandatet e deputetve për lësëin, si në berat apo në durës, po digjen për 17 apo 125 vota, e rivlerësimi këtyre fletëve është detyrim ligjor dhe moral për këtë qëzën. Gjithashtu, duhet hetuar qeverie që njësi 3 ditë para zjedjeve familjeve të nga tërmeti 1.000 deri në 2.000 euro në bank, pse u dhanë para para datës 25 prilë dhe pse nuk japin më pasi ju morën votatë. Tëtë mandate deputetës janë azgjësuar në këto zgjedhje në mënyrë të pashpjegueshme dhe jashtë të gjdo standarti normal. Në zgjedhje dhe tjera, shifra e votave të pavlefshme ka qënë 20 dhe në 30.000. Qëfar ka ndodur më 25 pril që nëmë rifletve të pavlefshme është 4 fishuar. Justifikimi se votuesit janë nga truar me numrat nuk qëndron, sepse mbi 85% e këtyre fletve ishin për lësin dhe partinë demokratik demokratike. Nuk mund të pranojmë që 83.000 shqiptarë nuk din të ledzojnë shifrat apo janë analfabet. Pra duhet e timi 83.000 votave të pavleshme, ka që janë votave të pavleshme në zgjedhjet e 25 prillit E cimë më tejë. Partia Socialiste shpërndau 20 milion euro të mira familjeve para zgjedhjeve Kreu i shtetit, presidenti Meta, opinioni publik dhe opozita të përshëndrojt vetëm të zjedhjet dhe manipulimet që shtetit tjera janë shashka të ediranës. Nisma e Parti Socialiste, PD dhe PR të bashkohemi për të mos lejuar aventurën e Kryeministrit për shkarkimin e presidentit si dhe për zgjedhjet e manipuluara. Lista para prake, emrat e deputetve të kuvendit të ri, 27 gra dhe 93 bura. Analiza e shifrave, birnë, socialistët e fituan tiranën me ndihmën e 27 vjeqarit Ornaldo Rakibi. Kalojmë me të tira materiale që po ashtu kanë bëjnë me procesin zjedhor kryesisht. Zgjedhjet, akuza e rëndë o sëbës për partijin socialiste, në këto zgjedhje nuk dalohë i kufiri mes partijis dhe shtetit. Mesajji këshili Atlantikut uron ramën do të punojmë me qeverin dhe opozitën. Mbeti jashtë parlamentit, pandeli Majko bëra fushat për partin dhe e kalova në plan të dytë. Raporti krye prokurori qela kërkes parlamentit pasurimi palishëm të cilësojt krim prokurorit po zbrazen nga vetingu. Denonsimi, Parti Demokratike publikon bisedën Rama Baluku, operacion kriminal duke përdorur legalizimin për vota. Edhe së fundmi e raporti auditimit, KLSH, pra kontroli lartë i shtetit, në vitin e pandemis, 712 milion e euro dëme në bugjetin e shtetit. Profunduam edhe gazetën Koha Jon, ishën gjitha materialet në numërën në e kësejt shtune, do të etësim... Më tejë në këto omente, jemi dhe shtunë edhe do të shojmë edhe gazetet javore, letrare dhe kulturore, duke njësër së pari me gazetën nacional që e kemi edhe në ekran. Jemi pra me gazetën nacional, Perandoria Romake e quajti Epirus, pjesën jugore të Shqipërisë poshtë me Qamërinë. Ligi Grek, 2636 fraksioni 1920, nuk ka lidhje me arvanitët vendas musliman. Si u persekutua poeti Malazes, pse shkroj kundrë shtybjës së shqiptarve nga serbo më dhejnët? Intervist me Mirka Zogovic, vajza e bardit Malazes Radovan Zogovic, është një biset nga Smajl Smaka. Libri me sonete i Ferik Ferës, një arritje do me thënëse në poezin Shqipe. Ferra hy në radhën e lëvruazve më dë sukses shumë të sonetit Shqiptar. Kalujnë pak të editorialet, do të të këshkrimet e kësa jave, nga Janush Bugajs, kanalist amerikanë mund të ledzoni, gjatë presidencës Aleksandr Vucic, projekti Serbisë së madhe është rime këmburë. Profesor Gjelal Zeneli i Universiteti të Detovës shkruan që shqiptare në Balkan nuk është që fetare, por kombëtare. Unë jam katolik dhe besoj në Zotë nga atë pjetër më shkala. Shojmë disa zhvillimet të tira me gazetën nacionalë, Studiuesi Mehmet Halimi boton librin Angth e Shpres, ditar për njëjarit e luftës së vitit 1999. Studiuesi Mehmet Halimi boton librin Angth e Shpres, pra ditar nga uh, njëjarit e luftës së vitit 1999, që ka të bëjë pra me Kosovën. Dhe primtari Martin Vullaj shpjegon misionin dhe synimet e organizatës Kongresi Pan Shqiptar Amerikanë. Hemingway nga luftat civile spanyole të këmbështetjen dhe i revolucionit kubanez nga Armin Tirana, po ashtu në brëndësim në lezoni proza dhe poezit pasyruara në numrin e kësajave. jave. Profunduam, profunduam dhe Gazetën Nacional, kështu që do të jasim më tej me pasyru në shtypit, zhvendosemi me Gazetën Ex Libris, sërishin Gazetë, javore, letrare dhe kulturore. Shohim pak me, me shumë interesë, edhe më vëndu të marim edhe zhvillimet sportive. Eks libri se kemi në ekran, Nasi Lera, ishte poezia që më dha mësimin më të më vyrë si prozator, është një bisede zhvilluar nga Andreas Dushi. Shënime për librat, raporti i artistit me pushtetin, kur sunduesit grinden i kadares nga Agim Janina qelsi i interpretimit të veprave letrare për fëmi, po tjika për fëmi i Anton Nik Berishës. Një sulm i gazetës Gjermane Frankfurter Randshau ndaj Dante Aligerit. Më 25 mars të vitit 2021, ditën e 700 vjetorit të lindjes përqasje mes edipit mbret të sofokliut dhe një legjende të vjetër mjërditase, nga ndu e dedaj, ku takohen dhe ku ndahen kompleksi i edipit me baladën e rinjohjes. Esim e gazetën Ex Libris, me shumë interes edhe të tira materiale, 7 nocturno trishtim i iral testamente prej mëndafshi i lulzim hazirit nga balsor hoxha në gjyre e turpit nga shpje bëtuese polis një roman i ri i Geverina Muzashit një udhëtim në laboratorin e kohës me Olsen Gripshin dhe rubrika bibliotek Rudolf Marko shkruan 10 këngët e Sibila Roland Gjoza guernikën vesh si këmish Rozafa Shpuza, për vjetor Mkatesh, Gabriel Garcia Marques, përse 12 jetë, përse tregime dhe përse pellegrin, mbi disa mendime për humorin. Këto ishin edhe materialet e pasyruar në gazetën Bibliotek dhe kjo ishte gjithë gazeta ex-libris në numërin në e kësa jave, pra në numërin e kësa jetë shtuna. Ale në fundit e kë panorama sport edhe në bjullin përsyrën e shtypjet, të jemi me zhvillën sportive të ditës me futbolin në vend së pari e kemi edhe në ekran. Ethet e titullit zbulohen shpërblimet tek ekipi i partizanit klubi vendos premio për duellet e fundit dhe 150000 euro ekstra në rast triumfi, pra në rast e del kampion. Të kuqtë spostoj një ditë ndeshjen, zbardhen prapaskenat me orarin vendimet e disiplinës, pra vendimet e komisionit të disiplinës dhe etikës në fërshëfë, koka e bozhishit vlen vetëm 100.000 lek ultimatum tiranës për gjyqin me karabecin. Laci ja hedhë me gjob për incidentin me trenirin e partizanit, bar dhe blut kanë 30 dit ko për të shlujer 50 milion lek ish kapitenit pra Erando Karabecit ekskluzive ofert nga Katari për e zen ku kësi mediton të shes. Dueli me Skënderbeu, Andreu, marim penalti, vetën po në qëlluan, me armë. E të më duke mbetur me futbolin në vend, java e 31 e, e kampionatit shqiptarët futbolit të djelën sot, nuk e ndeshje të djelën luhet, luhen duelet, byllis i tirana, kastriotis, Skënderbeu, të hënën, laci kukësi, partizani, apolonia, vlasnia, teuta intervista shkëmbi kundër të gjithve dua titullin në Kosovë. Beqiri, te uta shansi fundit për vlaznin. I shkabdeni shkodranve, gabuan me tiranën, a duhet të luaj më thjesht. Kalun të kategorie parë, par partë të kategorit inferiore, Dinamo Korabi një finale për superioren. Java 22 të kategorie së par të shtu në brasot luendeshit, Dinamo Korabi, me dëvërtet një finale, në orën 15.00 për në 3 3.00. Bureli, Vora, Erzeni, Beslidja, Oriku Veleqiku, Turbina Lushnja, të djelen, po gradet si të mori Egnatja Besa. Kampionatet e moshave, u 17 dhe 19, Vlaznia dhe Teuta nuk falim, Partizani siguron 4 Edhe zhvillimet nga futboli europian, sot luat krotone Inter në Serina, konte do titullin mjaft me netët pa gjumë. Milan Pjoli karikon me Beneventon luajmë sezonin. Juventus rolë si Fergusoni me Alegrin do të largohet Ronaldo. Edhe së fundë i Gjermani kontrata, Robert Lewandowski trembë ekipin e Bayern i të minihut. Ishte gjithë shka edhe për panorama sport dhe kërë ishte gjithë pasyre shtypit për ditën në e sotme. Nëmëri kësa e të shtune pra për datën një maj të vitit 2021.